dhe s'kam ndërmend që të hyjë në histori si njëri që dha pallate, dua që të mbahem mend si njëri që punoi ta kthente qytetin në normalitet dhe si njëri që do mbahet mend me një ekip që ndërtoi më shumë parqe se sa pallate. Me këtë premtim kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj bindi qytetarët që ta votonin. Por pas marrjes së postit si kryebashkiak, bëri të kundërtën e asaj që premtoi. Pas pallateve shumë katëshe që kanë bllokuar çdo hapësirë të sheshëve të lira, tashmë radhën e ka periferia. Këto janë pamjet e shkatërimit të zonës së liçenit të Farkës. Së fundmi Bashkia e Tiranës ka dhënë leje për ndërtimin në këtë zonë për interes të ndërtuesve. Për ambientalistin Sazanguri, mjedisi sot po kërcënohet nga ndërtimet pa kufi. Kjo tregon edhe një lloj makutrie të vendimarrësve në Tiranë apo shqiptarë në përgjithësi, ku sikundër në Tiranë që nuk ka lënë një cep të gjelbërti, që Tiranën e mbolli jo vetëm me ndërtime 40 katëshe, 30 katëshe, 20 katëshe, po pse e bëri edhe dëndur? Sipas tij, nuk mund të ndërtohet me beton në pjesën e liçenit, pasi vetë toka aty nuk mund të mbaj peshën e ndërtimit. Gjithë kjo është agjilor, komplet agjilor. Ka ura në toksor që janë në ekuilibër, gjitha urat e nën tokës së kësaj kodrine dhe të rrotull Farkës, ka një ekuilibër me liçenin. Do themele 2-3 metrosh që ti bën një themel të një 3 katëshi, 5 katëshi, atëre këto e prekin ujin në toksor. Dhe ky ujin në toksor tash ndryshon drejtim. Nuk ka mur mbajtës që ti mbaj këto ndërtime, se nuk është që do mbaj peshën e ndërtimeve, po do mbaj peshën e argjilës që i ka ikur ujë në toksor, i ka ardhur një ujshiu dhe ato fryen dhe bymehen në sasi 11-10 dhe këtë peshë të madhe plus peshën e ndërtimeve nuk ka mur ti mbajti. Ambientalisti u shpreh se prej vitesh gjeologët nuk pyeten në lidhje me ndërtimet, ndërsa u bëri thirrje kolegëve të tij që të ngrenë zërin për të mbrojtur qytetarët.